Çdo ditë po i ofrohemi fundit të vitit dhe dim se jemi tretuar në çdo fund vit, në çdo fest, me shumë dashuri, me shumë dhurata, ka shumë fest në fakt. Ndonë se ky vit është sa më ndryshë se vitet e tjera. Mirë po është koha kur ne me gjithatë dhurojmë shumë dashuri dhe mënyra më e mirë për ta shprehur dashuri natyrisht që janë kartolinat. E duke bler kartolina në të punuara me shumë kujdes, me kreativitet nga personat me autizëm, natyrisht do t'i gëzoni të dashurit tuaj me dhurata më të vlefshme, por do t'i gëzoni edhe vetë fëmijët të cilët janë me autizëm. Për këtë temë, ne sot do t'flasim me Arjeta Ukelli-Gashi, cila është psikologe e fëmijëve me autizëm. Arjeta, mirëmëngjes, mirë se erdhën në emision. Mirëmëngjes edhe për ju dhe gjithë të shikues të programit mëngjesit. Faleminderit shumë. Kjo në fakt është traditë, çdo vit fëmijët me autizëm dhurojnë dashuri dhe marrin njëkohësisht dashuri për fëmijët e tjerë, por edhe për moshat e tjera, duke bërë kartolina të ndryshme me tema të ndryshme për të gëzuar fëmijët. Si do të jetë ky vit? Ky vit është më ndryshe, me vetë faktin që ne po përballemi me një diçka më ndryshe prej viteve të kaluara. Më me thonë që prej mas luftës është vitit që dhe më thonë për nësjel sfida më të më dha për shkak të virusit COVID-19. Se përket që është kartolinave, ne kemi mendu edhe këtë vetë për kondër faktit që përbalmi me virus, por ka me qenë pak më ndryshe për arsy se kartolinat kanë më punu nga vetë fëmijët edhe dizajnerët e kartolinave kanë me qenë vetë fëmija. Edhe kanë më pështet për i stofit tonë, nuk e nga përcaktu dhe më thonë një dizajner ose dikën tjetër që më nga bashku këtë aktivitet, po kartolinat kanë më kryu prej vetë fëmijëve. Dhe më thonë, kjo ka me qenë një pjesë e idejës thonë që ne do të realizojmë një javën e parë se dytë vjetorit, me qenë se vjetori është më i fesave të fund vitit. Në fakt, vishë përgaditjet kanë fillu, më shoqata me autizmit të në Prishtin ka fillu përgaditjet me disa fjongo, me disa kartolina, mirë po jo vetëm komuna e Prishtinës edhe komunat e tjera, komuna e Podujevës ku ju atje dhe udheq një qendër pra për autizm në Podujevë, por në gjashëm sigurisht do tjetë edhe në për komunat e tjera të Kosovës. Po, dhe komuna e Podujevës, me vetë faktin që në jam atje e punësume dhe punaj atje, në qendën e autizmit Podujevës kemi fillu, dhe me thonë, aktivitetet rrëth kartolinave, po me finalizu këtë aktivitet, ende jo. Dëmë tonë, në djetorë pritët nga i pares, nga jove e dytë të djetorit, pritët që këto mu finalizu edhe mu ekspozu. Ideja realizimit të kartolinave ka me qenë vetëm për me e tregu ose me ekspozu imaginatën kreative të fëmijëve me autizëm. Dëmë tonë, mu ljargu pak për i kësaj jetë sfiduse dhe për i kësaj kohet pandemije, mi aftë stresuse, mi dhonë pakete dhe në gjyrë këti fund vite, cilën përbesojmë që kena me mërje dhe kemi me arrit me imi festu dhe me gëzu fesat e fund vitet. Po, në Prishtin pak të është më letë, sepse qendra është më e madhe, distanca është më e madhe, fëmijët e kanë më letë që të bëjnë punën e tyre. Në vendet e tjera, ku e keni hapsirën më të ngusht, keni pas pak më problem që t'i bashkoni në fakt numër më të madhë fëmijëve, duke ditë, duke mbrojt nga Covid-i. Më duket se ka edhe në organizatat të cilat ju kanë ndihmuar dhe ju kanë sjellë të gatshme një numër të kartolinave, çfarë konkretisht? Po, është e vërtet që pak nuk është që kemi hapsirë shumë të madhe në Podujevë, mirë po distancën për mundohemi me rujtë edhe ato muajsat e SHPK-s që janë të rekomandume për gjithë njerëzimin. Në fakt, në këtë vetë, përveç një pjesë që kanë mu kryu kartolinat prej fëmijëve dhe me mbështetjen tonë, dhe më thonë, e kemi edhe përfitime në një projekte të mbështetur nga organizata Onmikot, Onicefe dhe organizata APEN. Për shëndetën me ndorë një pjesë e grupit kreativ, kanë me dhëndë ose kanë me shpërnda kartolina për fëmijët me autizëm, njëkohësisht edhe libra me frime edukuese për COVID-19. Po, keni caktuar edhe ndonjë çmim, sa do të shitet fakt një kartolinë, çfarë do të bëhet me ato mjete, a ka nevojë që edhe fëmijët me autizëm në fakt të ndihmohen? Sa i përket çmimet, kartolinat fakt tonat nuk kanë mushit, fëmijëve, jo pëse na bojna një terapi luksose, se kena kushte luksose për me zhvillu seancat tona, po thjesht, na gjithmonë kena kërku që njerëz mu solidarizu me autizmin edhe me mbështet me autizmet. Në fakt, këto e bëjmë me dy qëllime. Në rrath të parë,
që fëmijët me autizëm dinë me kuptuar dhe kur nuk është situata në rregull, edhe tu e marrë parasysh në radhë të dytë që pandemia bukurshëm e ka dëmtuar edhe pjesën ekonomike e financiare të njerëzve. Nuk kemi dashur një fëmijë ose dikush i afër dëmtuar me ndi përgjegjësinë, edhe duke mos e pas mundësinë me ble kartolinën që më imet pikë ose më imet dëmtuar marak për me pas një kartolinë të fëmijëve me autizëm. Kështu që kartolinat kanë ujë apo falas, kanë më shërbim me shokëve ose mes personave që dëshirojnë me pas kartolinën e fëmijëve me autizëm. Thjesht ideja dhe qëllimi jonë për këtë vete është që me shfaq imagjinatën kreative të fëmijëve me autizëm, sepse edhe ata bukur shumë dinë me qenë kreativ, edhe dinë me qenë, do të thonë, artistë të krijimit të çdo që janë në mënyrë perfekte. Kështu që kjo ka qenë ideja jonë se edhe fëmijët me autizëm po dëshirojnë këtë rast mu solidarizojnë me njerëzit edhe me pandeminë, edhe me kuptu që ndoshta moshatarët e tyre 1 euro ose 50 cent ose çfarë do që ndojmë çmimin, nuk kanë mundësi me bile ose me pas kartolinë. Kështu që kanë më dhuru falas edhe kanë më shpërnda falas për njerëz të tjerë. Kështu jetë në nivel Kosovës apo vetëm në qendrën e juaj? Jo, unë po flas për qendrën e autizmit po dy. Për kundër fakti që qendra tjera ndoshta kanë ide tjetër, na e kena këtë qëllim, do të thonë se nga ka u dukë më arsyeshme, në kohën e cilën po jetojmë edhe sfidat që po i kalojmë. Po, çfarë ide kanë nëse mund dëni diçka nga, nëse ju kujtohet për momentin ndonjë ide kreative e fëmijëve që është përmend apo diçka që ju ka mbetë në mendje, diçka interesante që ata do të dhurojnë për fëmijët e tjerë? Kartolinat kanë me qenë të shkrura për ata fëmijë që kanë arritur shkrim edhe lexim. Kanë me qenë shumë gjërsh, gjë që nga ka përqy shumë, se kjo dëmë thone nga ka jep të kuptori që fëmijët me autizëm janë shumë kreativ. Kanë me përdor fjonga të ndryshme, mas në i bredhat, pavarësisht për cilën fis të dhurojna, edhe ashtu të kanë me qenë përcaktume dhe kartolinat e fëmijëve. Gjithë shka ka më bua të për ato, dëmë thone, qysh në dijet fëmija dhe saj ka vullnetin dhe shikran apo motivin për me kriju një kartolin. Kjo më varët edhe pak për disponimit të fëmijëve, se jo gjithë fëmijët e kanë atë disponime më marë me këtë qështje. Kjo normal do dhe të kënjerë se rritur që nuk është diçka. Po, kjo ndodhe se cili person. Po, dhe kështu që këtë ka më varë për disponimit aktual që në ka fëmija. Vetë mja pjesë që në ambetet njëve si psikologë, ose si trajner ty në është që veshme i bështetë ata. Kështu që ideja kërësore edhe aja që në lejme për nga pëlqen që fëmijët përdorin shumë gjyra, dhe përgjithën gjëna që janë pak më specifike dhe pak më kreative për kategorinë e tyne. Po, a do të bëhet numëri madhi kartolinave dhe a ka ndonjë destinacion? A do të dërgonë ndonjë qendër, ndonjë institucion, apo vetëm shoku-shokët do t'i dërgonë? Se përket numërit kartolinave nuk kena përcaktu diçka t'il. Unë thashë edhe më arre që kretë ka mund varë prej motivet edhe vullnetit fëmijës, nëse një fëmijë ka dëshime bërë një kartolinë, që mi bodhet, a i kam i bodhet, kam e pas kryesor janë bështetjen për janës tonë, a kanë më dhuru dykon tjetër, nuk kena në donacion caktum, kështu që në me qenë se punën janë brenda objektit shkollës, besoj që kanë më shpërnda brenda gjancave të shkollës, në cilën ne punojmë dhe zhvillojmë aktivitetet gjdo detë. Njerë që të shërujnë me pas kartolina, pse jo, këna mi dhuru, kushtë që nga shkronë, kushtë që nga thëtë, ose nga thratë, nga kontaktuam pa tjetër. One po besej që dherin fund vetë këna mu taku prapë edhe me juve, mi usilë një kartolinë edhe me pa, edhe me pa, edhe me pas në fakt një kartolinë edhe me rritë me fanatizëm. Me shumë qefë, natërështë. Për fëmijët me autizëm. Me shumë dëshirë. Mirë, po shfrytëzojmë rastin, flasim pak edhe për fëmijët me autizëm, si po e kalojnë këtë situatë, si po e kalojnë këtë gjendje me COVID-19, a janë të prekur, sa keni informacione, sa keni dhëna? Sa i përket që janë respondujev, fatë mirësisht, endës këna pas një rast ku ka qenë me COVID-19 ose ku ka vujtë prej këti viruse, si pandemi, normal që e ka dëmtuar zakonisht zhvillimin e fëmijëve me autizëm. Dëmë thonë, është periuda prej marsit ku fëmijët me autizëm që ka qenë së tepume dhe me vetë faktin që këta fëmijë dohet me ndjek aktivitetet të ndryshme, seancat të ndryshme, logopedike, psikologët, ergoterapeutit, apo thjesht gjithmonë kërkesa jonë është që këta njerës ose këta individë që vujnë për autizmet mu ekspozu dhe ambienteve të ndryshme për me arritë shkatësit edhe njohurit për jetën e tyre, për që ata në fakt më qenë më aktiv edhe me arrit atë pavarësimin e tyre.
Me vetë faktin që kemi qenë të izolum për 5 muaj, ku qenë rautizmet për dujem nuk ka mundur me ndjek të rajtimin, atëre kjo kuptan që ka qenë shumë sfiduse edhe shumë dëmtuse për fëmijët me autizëm. Po në mënyrë ose tjetër, në bazë seancave të cilat i na mundu mi mbajt, nuk me thonë që ka qenë që nuk kanë qenë fare aktiv që saj përket saj kohë. Po thëmë prapë që këj COVID, jo vesh një vetë mlejt, po normal, si do mështë këta persona që ka nevoj shumë mu ekspozu në taj ambienteve të ndryshme, për shumë me marë pjesë në aktivitet e dhe jashtë qendrës, ku ata mu të aku me turme nëse me njerës që mu socializu, që është një nga për karakteristikave kërësore që e karakterizon një fëmijë me autizëm, mungesa socializimit, atëherë kjo nga bërë me kuptu që e ka dëmtu jashtë dhe për një shumë negativisht dhe më tonë punë e pandemisë. Po, me qenë se keni qenë të mbyllur e përmende pra për 5 muaj, sa keni mund që t'ju qëndroni afër këtyre fëmijëve përmes lidhjeve virtuale, përmes këtyre metodave të cilat janë përdor në botë dhe bota ka funksionu në fakt në këtë mënyrë. A ka qenë e mundër për ju? Edhe na si kur kritë Kosova, se kritë bota, kitë njerëzimin barë botës, jemi mundu që mësmi neglizhu punën tonë dhe mësmi neglizhu punën me fëmijë autizëm, po kjo punë ka qenë shumë sfiduese, sepse nuk ka qenë lidhja jonë direkt me fëmijë. Dhe thonë, është dashë me pas një person tret, që ka qenë i familjës fëmijës që ofë prindjës, që ndatë, ose kujtës që është kujtës për fëmijë, edhe me lidhë atë kontaktin tonë për me zhvillu soanca, se për me zhvillu një aktivitet tjilë në atë kushtet cilat i na mundu me shfridzu. Kemi përdorit e të ndryshme sociale, si Facebook, Viber, apo video të ndryshme, Zoom për shambull, për me zhvillu aktivitetet, ose për me ndërhyt e këmija që më smelon këmi shumë pasem. Jemi mundu mja dollë, po kur përthejmë që kure kemi një person tret, është pak ma sfidu, se se ato pak marrët edhe për vullnetit personit tret, sa ka posa e vullnet ose dëshime që i nëvërbu. Nga mosha e fëmijës, ku kanë qenë fëmijët më të mdhej, besoj që keni pas mundësi që të keni qasi direkt me ta. Po të është varet edhe karakteristika që ka e përfshin një fëmijë me autizëm, se jo gjithë fëmijët janë të njajtë dhe jo gjithë kanë karakteristikat e njajta. Ka fëmijë që ja ka dollë vetë, dhe më thonë se onë që e thatë shumë mirë, po ka edhe fëmijë që edhe pësë është të madhë do është me mbështet dikosh ose nona ose baba, po dikosh tjetër i familjës, që s'ka rëndësi, po që ideja ka qenë me realizu në ato që ka për dëshirojmë. Patë këtësisht, kemi pasi edhe si prindë që nuk janë nuk janë kyqëfare dhe nuk kanë qenë të interesum, por në 80% të rasteve po dhe në i përgëzajrë të akone shumë, se edhe ata janë përbalë me diçka të rejtë që nuk jemë sumi mojtë sonë ca fëmijës ose mi mbështetë fëmijën, edhe ata e kanë pas shumë sfidu se nuk jemë sumi balafaqu me fëmijën e tyra asë njëherë, dhe si të mësë nëse 4 orë brenda ditës për 5 mujë, ka qenë shumë sfidë. Prej një momente që këna qenë shumë të hapërë dhe këna pas një punë shumë aktive, për shumë dita 13 martë që ka qenë dita kërë në bëjtë shka, në bramja të asoj ditës dhe më thonë, i nëmi mshelja dhe nuk kemi bëllet dhe nuk kemi gudzuq që nështë të asë të rasë me dollë me marë artë pasët, edhe në mbëllet të tali, pa prega ditë në sigurisht që kanë diku negative shumë. Po me punën edhe me bashkëpunimin tonë të një trekon që të ratë 5.000 dhe prendo se familjarë kërë dhe që të përta, ne kemi dojnë. A keni pas program, sa shpesh keni bërë lidhje virtuale, si keni realizu këto, a keni pas ndonjë ndim financiare nga ndonjë organizat, nga shtetja, po si a keni dojnë? Po, fillimisht edhe na kena qenë të përpregaditun edhe normalisht dheri sa kemi bërë ato ide që është kena me realizu, që ka kena me bërë, që është kena musit. Me realizu programin, me ditë. Po, që ka ka me ndohë dhe ka me pritë mirë, o kam pak neglizhu se nuk këdi që është mu qasë. O ka qenë diqka që ka na i na balafaqu për herë të para, dhe si psikologë, dhe si njerës dhe më tonë, e kena pas pak edhe të frikën tonë, se nuk këdi shumë që ka përndodhë me jetën tonë. Qysh është realizu programi, programi ka vazhdu në qatë formë qysh ka qenë në qendër direkt, po vetëm që ka dollë pak për kriterëve dhe kriterët kanë qenë pak matë buta, sepse personën e tretë nuk është ka qenë mësumë qysh me bë terapinë. Ma shumë i nga përfshinë aktivitete, ngjyrosje, vizatime, pjesë artistike, ma shumë, ndë një pjesë të shkrimit, ledzime, që nuk këna preferu që mundër prej, me qenë se fëmija ka qenë në vazhdimësim qëndër të e marrë këtë pjesë ose të mësu këtë pjesë, kështu që ma shumë i këna prej pikat kyqe të aktiviteteve dhe të punëve të shtëpis, që një kësisht fëmija dhe më mësu më baj pavarë në shtëpinë e ti. E këna shvizu rasin këtë aspekt shumë mirë, po edhe pjesë e kurikullave të pëllan programeve të terapisë e bëjë, nuk kemi dalja është këtë në fushave ose këtë në kurikullave cilat i bëjmë zakonisht qëndrën tonë.
Që do të thotë se dhe kjo e ka pas mirën e vet në një farë mënyrë, do të thotë që fëmijët kanë qëndruar më tepër në shtëpi dhe kanë qenë përshtatshëm në disa rrethana që të funksionojnë edhe vet në shtëpi, të kryejnë obligimet e tyre, të cilat ndoshta më parë nuk i kanë kryer vet. E vërtetë, edhe kjo ka pas, do të thonë, anë profitabile të sojna, se thotë çdo e keq që ka ndoshta edhe më të mirë. Dy anë të medaljes, po. Po, dy anë të medaljes, po kjo e ka vërtetuar, do të thonë që shumë fëmijë kanë arritë më vesh, më desh vet, më shku më pastru, me bëj gjon aktivitetet që ndoshta më herët as prind se kanë praktiku, që është ja kohë se ata kanë qenë puna, apo kanë pas aktivitetet të ndryshme. Kështu që kjo pjesa e higjenës edhe pjesa e pavarësimit të shpe, ka qenë shumë efikase për fëmijë me autizëm. Po, ta shë një rikthyes sërish në qendër, do të thotë ju, por nëse mund të flasim edhe në nivel të qendrave të tjera, a është vërejt në fakt edhe të fëmijët me autizëm kjo mbyllje dhe sa keni arrit në fakt që ti riktheni në sistemin në cilin keni punu ma herët? Vërejtja se sa këna mujtë na me po që ka dëmtu, ka qenë shumë e madhe, me vetë fakt në vënd që fëmijët nuk kanë marë seanca direkte. Në rikthy, pas një kohë e 5 mujshë për them prap, po, edhe pse ka qenë, dhe më thonë, dëpsemi atë ty në një orive që ka na kemi mësu ma heret, ose që ka na kemi lënë gjysmë, prapë më i më thonë që kena fillu me rikëthy atë sensin e punës që shka qenë para pandemis. Ka qenë shumë sfiduse, se shumë fëmija dhe nuk e kanë mirë pritë rikëthimin në qandër, po, me punja kena rritë me këthy edhe gradualisht jemi të rikëthy edhe disa fëmijë cilët e kam pritë me shumë vështërsi, me këthy punën edhe me vazhdu atë ku kemi mbetë më herët. Mirë, atër ju vi mbetë që të punoni edhe mëtej me fëmijët me autizëm, ndërsa në kartolinat, duratat, do t'i jepni në fakt duratat, ndonë se në qendra tjera, faktikisht në qendrën shoqatën kryesore të autizmit në Prishtinë, bëntiri janë edhe kontaktet, faktikisht që të blehen kartolina për fëmijët, pikrisht për festat e fund vitit. Para këto të cilat, ndoshta vlera do t'jenë modeste, por që do të ndikojmë pozitivisht dhe tek fëmijët, gjithashtu do t'ju mundëso që ti kënë disa të ardhura më të mira këto qendra. Po, Celia në Prishtinë ne ka bo pak një hapje pak më ndryshe të kartolinave dhe të festave të fund vitit. Na si qendër po dyjeve, thash, ka me qenë atë formën që shështë qarova dhe maharat. Vlera që dëpëtëm që paguen kartolinat, sigurisht ata kanë mendu me shku për fëmijët me nevoja sociale. Kështu që mënyra që kanë mendu ata nuk kem shumë në informacion. Unë thash prap, jo pse na punën anë në kufte luksoze dhe pse fëmijët me autizëm nuk kanë nevoj, me pas të ardhna, po arsyeja ka qenë që na mu solidarizu me pandeminë edhe në kohën e vështirë cilën përkalojmë. Mirë, Arjeta, faleminderit, suksese juve në punë dhe punë të mbarë me fëmijët, gjithë mirat. Faleminderit juve për ftesën, urej që të mbrim festat e fund vitit, edhe sa dhe pak të gëzojmë dhe të japim në gjyrë të vitit që ka qenë shumë i bresht edhe shumë stresus për gjithë një.